kënaqësi që për të tretin vit radhazi, këtu në njësinë administrative Golem, ne po zhvillojmë traditën e bukur të festave lokale, që është festa e mjaltit. Kemi zgjedhur pikërisht këtë emër duke qenë se kjo është njësi administrative e cila ka një numër të konsiderueshëm fermerësh që merren me bletërritjen, por jo vetëm që duam të promovojmë ato që prodhon kjo zonë, punën e këtyre njerëzve punëtorë, por patjetër për të krijuar edhe një aktivitet shlodhës për banorët e këtij komuniteti dhe patjetër që ai që është qëllimi kryesor i festave lokale është që dhe ta promovojmë Lushnjën tonë të bukur edhe nga ana turistike, pasi kemi të gjithë bukuritë natyrore për t'u krenuar dhe për t'i thënë çdo turisti vendas dhe të huaj, mirë se të na vini në Lushnje, si në qytet, por edhe në zonat rurale. Faleminderit ju. Është një kënaqësi që për të tretin vit radhazi, këtu në njësinë administrative Golem, ne po zhvillojmë traditën e bukur të festave lokale, që është festa e mjaltit. Kemi zgjedhur pikërisht këtë emër duke qenë se kjo është njësi administrative e cila ka një numër të konsiderueshëm fermerësh që merren me bletërritjen, por jo vetëm që duam të promovojmë ato që prodhon kjo zonë, punën e këtyre njerëzve punëtorë, por patjetër për të krijuar edhe një aktivitet shlodhës për banorët e këtij komuniteti dhe patjetër që ai që është qëllimi kryesor i festave lokale është që dhe ta promovojmë Lushnjën tonë të bukur edhe nga ana turistike, pasi kemi të gjithë bukuritë natyrore për t'u krenuar dhe për t'i thënë çdo turisti vendas dhe të huaj, mirë se të na vini në Lushnje, si në qytet, por edhe në zonat rurale. Faleminderit ju. Shihni ju dalletat, oh, që ama e madhështuar, oh, Tini. Ne ky është prodhim i fshatit Shegas, që vjen nga një zonë kodrinore, që ka një prodhim të lartë, si vreshti dhe ulliri, kemi dhe ulliri autokton, që në kohën e Skënderbeut. Dhe ka një zhvillim zona, po na mungon vetëm pak ujë për vaditje. Po nevojë të keni të i shumë cilësor, ku them vaj shekullor, po them ja ulli 300-400 vjeçar. Edhe them që kemi si vjet ka qenë mirë me shitjen, jemi të kënaqur. Me gjithë. Faleminderit edhe juve.